E para lemrova pak as me portas që në studion e emisionit një kafe mbla vetë nda tjetë Ermal Mamaqe. Ermali është këtu. Hej, mi mbroma, mirë dita. Mirë dita, Ermal. Mi mbroma dhe natë në mirë. Po mduke sa s'ke flejtë, mi mbroma. Jo, për gjithë shikusit. Qe? O, miku! Sa po arritëm se ishim që ta marim vesh dhe këto, thonë pse që ka ka që i rënum kjo. Sa po arritëm, kam bëj rrugë shumë gjatë nga Tirana. Kishë i qik trafik, po jam shumë mirë të shimë. Trafiki në Tirana në Prishtin njëjtë është. Po, isoj, njësoj. Ermali është knasi që jemi bashkë një kafe mlavin, është hera e parë që jemi bashkë këso. Jo, është hera dytë që jemi bashkë. Ba, po në kafe me labin, po. Në kafe me labin, se hera dy t'jemi që jemi bashkë. A përse që këthe e gjithë shka, se unë e rrë atje, të është e rrë këto. Po tek një kafe me labin jemi bashkë, është hera parë. Të shi u bom barazin, va? Të shi u bom barazin. E lava qokën. A i thoni qok ju? A jo, e lava borgjen. Po shkoj për qok. E na kena diçka tjetër. Qoka? Po. Okej, s'po plasëm është, nuk është emisioni më dhamin se të ti është ma familjar këj jemi. Jo më në di, di si është këj oti, po ne të Shqipnis. Po ta këthej. Po pa tjesë. Golden Eagle. Po, po, Golden Eagle, bile se njofë edhe Shaqirin. Po, e, okej. Kam mikë. Ama energjiko në kje edhe. Po, energjiko, ja. E kje edhe albumin. Me papuqe është? Jo, pa papuqe, këtu e kje me album komplet që dërme marrë dhe kanoqet. Këzuar e për të mira. E këzuar, falim dhe reqo. Ramazan. Falim. Me kratë leta. Falim dhe reqit besimtarve një agjerim të letë. Shumë falim dhe reqit, shumë falim dhe reqit. Ermal, une... U bo, në fakt, qësa e sa vite që je pjesë e ekranit, pjesë e televizionit, por periuda e fundit edhe koha e fundit, dhe më thonë me klanin që Ermali, karin këgjani shumë, shikush më rritë madhe, por në anën tjetër që pëjdojnë, e ka pranu publiku, a është që është Ermali, edhe pëjdojnë. E ki një dashuri edhe të madhe Kosova. Po, e ndiqet dhe këtu, ha? Po, ndiqet. Vjen mirë që të gjë këtu, edhe... Kam pas një eksperiencë shumë interesante, se para, le të themi, këtë që përshkimi që bërë ti këto vitet e fundit, edhe unë kam pas një loj, po themi, kulminacionin në karrierën time, që shpresoj që të mbaj gjatë këtë, se grafiku i rritjes vjen, dhe pasaj suksesi është të mbash sa më drejtë, se ti kur do vish në rënje. Po, para 4 vitesh, po... Debatoja me i mikun tim, sepse i thosha nuk njofin Kosovë para 4 vitesh. Jo t'njofin, jo s'njofin. Jo, njofin, nuk është që s'ka njofin, nuk është që s'ka njofin. Po e vërtetova kur dola një Giro para 4 vitesh edhe njerëzit, dikush kërkonte foto, dikush në i lek borgjë. Edhe e kuptova që po edhe këtu në shqiptarët e Kosovës njofin. Edhe më vjen mirë. Njofin prej asaj periullë kur keni qenë si grup. Po, në... Si grup, ku këndojshit, në fakt e di që kanë qenë edhe të ndëgjume dhe këto, nuk është që s'kanë njofin. Por përvoja e televizionit edhe emisionet janë periullën e fundit. Po në Shqipëri, sigur një muj mos dalësh, në televizor të harrojnë njerëzit. E jo, këtu nuk është aja. E kanë memorin qikë më gjatu. Këtu nuk është aja. E kanë respektin edhe kanë dashnin për ata që kanë qenë edhe dikur, edhe që nuk janë sot pjesë të televizionit prapë se prapë ndështa i kujtojnë. Ermal, unë e di që nuk është edin edhe vetë, unë e di përvojnë emisioni veç një gjatësin e ka 16 vjetë një kafe me labin, e 16 vjetë nuk është pak me qëndru edhe me mbajt, po e di se sa e vështir është, dhe më thonë, për me ardhë tek një program edhe tek një realizim. Edhe plus, është ma te për kure ki të njëjtën orar, të njëjtën ko me pasë edhe konkurencen, edhe duesh me luftu për musafert, për musafert. A ka ndollë me tonë jo, dheri me sëtë dikush, apo se cëtë kush kanë e kiftu, tu ka përgjit fëtjetë? Bëzë, shiko, ashtu si edhe ti, ose gjdo kush që bën këtë loj formati edhe që meret me të fëtuar, ka nga qudira, nga më të ndryshme, që nga kërkesat e vetë vipave, që të thonë, duat vi,
ose të atyre që nuk janë VIP-a që dun me të pagu që të vinë, thonë sa kushton, aman vetëm më merë i erë të ftohem atje, diri të kërkesa që kemi ne, ose ke ofertat që ndonjëherë, nuk po e them kush, por edhe kam pagu që të më vinë të ftuam në emision. Ndoshta jo me lekë kesh, por duke i thonë që do të ndodhë kjo nder nëse ti vjen etj etj. Por është gjithmonë më e vështirë bëhet kur audienca ndahet me konkurent, por nga ana tjetër konkurenca është një lloj promotori, një lloj nxitësi që ty të bëj që të mobilizohesh, shkosh përpara dhe të kesh suksesin rritje, sepse e kam provu dhe këtë kur nuk isha kur e kisha portën bosh, pra kur isha me një portë, po luaja, stafi lëshohet, ti vetë lëshohesh, se gjërat janë pa konkurencë, dhe e ke fitoren gati. Ermal, është ma mirë sot ku je, apo ku ke qenë? Sigurisht tani, do të thënë, sigurisht, unë kam një këshu në telefon, një screenshot që e majnë wallpaper, që sa që e ndes telefonin, ose që do të marrë dikë, dhe më thënë, del kjo fotoja dhe kam të shkruajtur një tekst aty, është një thënje, që thot, dit mas dite, në çdo mënyrë, unë do të bëhem gjithmonë më mirë. Kështu që, pa tjetër që unë jam më mirë, se që kam gjendë. Do më mirë tani, se sa atëherë. Probleme nuk ime me emisionin, si emision? Probleme në shkruptim se... Komplet. Qofë me stafen, qofë me mësafer, qofë me ekipin që përnën... Po ndodhë për shumbull, Albria Dërgjonaj, kër eftonë në emision... Ta nëzin jetën. Po, dhe me thënë ndodhë që thotë, po, erdha, po nohet, zvjen farë, thotë. Pas e minutë fundit, kur ti ke mbush 200 veta, i ke bo aty gati, ajo të qoni mesaj, a ta shtim për javën tjetër? Ti e vesh, i bo gati, janë gjithë. Po, ja, se thash Albërie, po, është vërtet kjo Albërisë. Albërie mua. Albërie që ose përna në shëf. E kemi për zamër, e kemi për zamër. Po, të duha shumë. Edhe unë njëjtë e kam Albërie, në të të regoj mesajë. Jo. Është shumë galat, është shumë. Unë e du shumë Albërie, më prendaj munda përmënd, se ka probleme nga më të ndryshme që ndodhin e mision. Edhe, për shumë, një nga, shpresim mos t'ju ndodhi ju kjo, po një nga gjërat që vlen për ta përmen, ishte një situatë shumë interesante me Kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Ditën që a i vjen, me i përgatitur shumë të madhe, kësha bërgjë ato gjëra gati e tjerë tjerë, mobilizim në 100%, sepse dhe a i kishte kohën shumë të limitume se ishte në fushat zjedhore, dhe mas 3 ditës ishin zjedhjet, edhe duhet hikte, dhe sa po ullet aji, ikin dritat. Mi që ikin dritat, po do në dhe 30 minutat, karikoj gjithë sistemi, serverat, kamerat, generatori, gjërat, edhe to 30 minutat të ferrit, unë nuk dija ku të futesha. Se sigur mos me afton dhe që duhet prisnim, aji më thoshe mu, po qa bërë e këshumë, edhe më shifte në sy, po qa bërë më shumë. A i të mëndu që na i kamerë në mëshrapë. Së kërë ka më fajnë, bo. Jo, a i kamerë në garanë, na i kamerë në mëshrapë që a kjo, bo. Fikë e zeqë, në të bënë shumë, fikë dritat. Ka momente ndryshme, por, okej, po dalë pak prej emisioni, se kena më këtu prapë, kena me folë për emisioni, por të emisioni një kafe më labin, zakonisht, unë fokusona të kë familja, për shkak se ti e, na të qojmë televizionë se e bë një galat, Ermali është i zhurmë, ti ko pas kohë poston fotografia e gjitha që i poston rjetet sociale, po mbi gjitha privatsin gjithmonë e runë, po je i përgjat shumë sa i përket anës familjare. Po, familja është, se ditu që është të shenjtë, edhe në që se ti nuk përkujdesesh për familjen tënde, ke dështu në gjitha nivellet, në gjitha drejtimet, kështu që ashtu si jemi rritë ne nga prindrit ta, nga rrethi, nga kultura, besimet që kemi, familja është më rëndësishmja edhe është një gjë që ndodhë naturalisht, nuk është se duhet të lodhe shumë për ta rritë këtë pikë. Kështu që besoj që këta njerës që nuk kujdesin për familjen, janë thjesht ashtu si që janë, nuk është se e bëjnë për në një arsyet keqe ose
ose ne duhet duhet lavdërohemi pse kemi familje pa. Të tillë. Po kryesisht kultura shqiptare e ka familjen parën, pastaj gjithë gjërat e tjera në vend dytë. Sa kujdesesh për fëmijët? Zakonisht jam unë ai që vej në gjumë djalin, tashmë dhe gocën, i jap me pi. Jo, ja, ja. Kur... Po më ndaj me cucull. Po, po, kryesisht e kam punën me djalin. Me djalin. Dhe, shpesh e qojnë kopësht e marrën e vend gjumë, po që kujdesim që të pak në njerë një javë të kalemi ko konsiderushme me familjen. Është shumë rëndësishme që koha me koha e babait me fëmijën nuk ka rëndësi tjetë e madhe si kohë, por atë pak kohë që kalon, tjetë një kohë me kualitet, edhe një kohë që ai të mësoj gjëra dhe të kuptoj që figura e tatit është e rëndësishme dhe duhet ta vlerësoj këtë kohë që po kalon. Unë për shkakun në kohët kur rrim me djalin tim, e shfrytëzoj jo vetëm për të luajtur, sepse nuk është se los shumë, po më shumë du t'i skalis në mendjen e tij disa besime ose disa ide që ati ti duan për të ardhur. Një nga ato për shkakun ne kemi një si tip loje ose zakoni që sa herë që nisemi për kopësht, që unë e çoj, ai ose ndarke kur flem, po ose në kopësh, unë them një fjalë, ai e përsërit, edhe fjalët janë këto. Unë gjithmonë ja dal, edhe ai thot, unë gjithmonë ja dal. Unë jam i mrekullueshëm, unë jam i mrekullueshëm. Unë asnjëherë nuk heq dorë, unë asnjëherë nuk heq dorë sepse unë jam i mrekullueshëm. Edhe aty ndodhi karikim i madh që një ditë kur shoh djalin tim me një djalë tjetër të vogël që po lodhnin, edhe nuk po i dilte loja, janë këto pazlla që ashtu. Po. Edhe më bë shumë qejf kur ai i tha shokut vet, jo, tha, sepse ne gjithmonë ja dalim, kështu që duhet ta bëjmë të. Edhe kjo është, këto janë gjërat që kanë vlerë, ke një marrëdhënie, sidomos babë bir, sepse ti formon një, merë një gjë prej baltë ose një drua dhe i jep formën që ti do që në këtë moshë. Pra ndaj shumë rëndësishme që në këtë moshë që ti ku atë jetë me kualitet. Amirt i ke qëndru edhe i ke pas gjithmonë, të ka pas krah djath. Po, edhe të majtë në herë. Po, si do mos në krah djath saj për këtë biznisit. Po, me së mëshori djath. Saj për këtë biznisit, por sot, sa më mundu të ame me qenë afer të jemi, me të pas krah djath? Ne, le themi, kemi qenë një dyshe sulmosish që në kohë të hershme dhe paka shumë karriera jonë është dërtuar dyshe, do më thënë paktën qarë di unë nga shokët tanë që nuk konceptohet Ami dhe Ermali, e kuptonë nëse Ermali dhe Ami jemi gjithmonë bashkë, kështu që e kemi pas support njëri tjetën, ka qeni fati matë që unë e kam pas Ami njëri unë tim tjetës, sepse më kam shpesherë më bështetur, shpesherë më ullur me këmë në tokë, sepse na i erën filloj fluturoj. Po, bështetja është e dy anshme, sepse në disa forma të biznesit, se ne kemi edhe shumë qefë biznesin të meri me biznes, dhe imazhi shumë i rëndësishëm në çdo lloj fushë, sidomos në organizimin e dasmave, imazhi jep edhe një lloj besimi tek klienti, kështu që Ami ka qenë patyshim, mbështetje shumë e madhe, unë mbështetje shumë e madhe për këtë dhe jemi si dy krah të djathtë për njëri tjetrin. Po shkon mirë? Po shumë mirë shkon. Jemi shumë të lumtur. Ajo mbi gjitha. Ajo mbi gjitha kur fakt e krijon suksesin, ka fitu, ka marrë besimin, domethënë, pikërisht sa i përket organizimit edhe eventeve, kështu që ajo është gjëja më e rëndësishme. Keni mendu për Kosovë, ma në Kosovë ajo? Me thënë të kemi mendu, kemi pas një dy tentativa, por nuk na funksionun. Edhe kylloj biznesi është një qik delikat, sepse organizimi eventeve, organizimi dasmave, ka një loj përkushtimi të drejt për drejt me klientin, edhe aji
klientë që do të të shofi ty aty, nga shërbimi që ti ofronë dhe është që komplekse si gjë. A ndodhë në paket dorës ma me shku dhe normali si prezentus? Unë kam pas punu më thënë drejten dhe jam shumë krenar kërë e them, sepse punën time e kam fillu si DJ, pa. Që në 96-ën kam qenë në shkollë të mesme që punoja si DJ. E deri para pak vitesh, pra deri para 2 vjetësh, unë vazhdoja të punoja në përdasmë si DJ, ose në evente ndryshme, po tashmë me zënin e kohës, me emisionin edhe gjëra tila jam tërhequr. Por në qofë se ka, është dikush që do të hargjoj shumë lek, po shkoj. Në më thënë, do të me hargjoj shumë lek. Se nuk e më rinë, amde? Qa nuk bëhet me lek, bëhet më me shumë lek. Ermal, unë e di që jeta i ka ato sfidat e veta, edhe peripetit e veta, edhe se cili prej neve ka ndoni kriz, ndoni herë njetë. Mm-hmm. E di që edhe kriza ke pas, po i ke te i kalu. Edhe... Pa dyshin që ka momentet vështira që kalohen, po për qëfar loj kriza që ke fjallin lëpë? Po e flas, krizat mes një qifti që janë. Ah, mes një qifti. Jo, nuk do të thoje që kemi pas në një kriz. Nuk keni pas në një ja, kriz. Në këtë drejtim, po kuptohet që zënkat momentit, ose që bëjnë edhe i qik më të mdhaje se zënkat momentit, çdo qifti kalon, se kjo është jeta. Që të lini ma gjelos? Ti ajo? E, besoj që unë jam më gjelos. Po? Po. Pam është më e qetë edhe ka një lloj teknike që nga që unë jam si liber i hapur edhe mund më kuptosh nga flokët. Jo. Erman, nuk je qash i liber i hapur. Dët, kogja, kogja me shfletu. Kogja, kogja me shfletu. Erman, tek puna edhe biznesi, është e përmendën pakës më parë vështirësit. E përmendën vështirësit e emisioneve sendeve. Kënë kishë dash prej emisioneve, prej musafirëve, mësë me pas kur mo, që ki pas një herë edhe s'kishë dash me pas më as një herë. Shumë vështirë që prodhon lajmë, po të ishte i qikë shu si ofendu se të thoja. Po me të vërtet që nuk po mendoj dikë që s'të doja ta kisha më. Sepse gjithë ata që kanë ardhur aty janë njerëz që më kanë respektuar me ardhin e tyre dhe padyshim që i ftoj sa herë që të kenë diçka për të promovuar. Po nuk mendoj që kam një kap që s'do të. Nuk e mendoj. Kënd e ki prej krejt këtu me që ki pas deri me sot që kishë thonë, okej, okay, prap, duna me pas? Gjithmonë është e pritur, për shëmbull, politikanët, Edi Rama, Sali Berisha. Lul Basha nuk më ka ardhur asherë. Jo? Jo, nuk vjen. Pse? Ndoshta nuk do të qeshi. Ose nuk do që ta shohin shqiptarët duke qesh. Mund të ketë një strategji të vetë. E çuditshme më ndodhet kjo. E çuditshme kjo. Ai është interesante, për mësimtarët është interesante, për shkak se i kipas pas shumicën për tyve dhe po. E kam ftuar disa herë nuk vjen. Çuditshme. O, Lullo, pse nuk shkon të në Mali? edhe prej Kosovë. Po, këta tante, politikanë tante, a ki pas ndë një... Kam pas Kadri Veselin, po, Bexhet Pacollin... Këta që ki pas, po, dikush që s'të ka ardhë, që ki ftu edhe nuk s'të ka ardhë. Jo, do është ta... Jo, jo. S'kam, nuk kam. Nuk kam dikë që kam ftuar dhe s'm ka ardhur. Në më të bëri Kosovës krejt ata që i ke ftuar, gjithë ty kam përgjigjë ftesës Ermal. Yes, sir. Ermal, unë është domosdoshme sot për shkak që duhet me të pyet. Unë e di që nuk i ke bo me një tendencë dhe me një qëllim, po Kosovë ka pas një efekt shumë të madh. Shumë të madhë, si do mas programi vitit të ri. Pa, më përndje kjoj programi vitit të ri. Kështu që duhet... Ka një vit, po, më flasëm, po, fa tjetër. Po, kisha dash përshka që kanë mendu që ki bo me një tendencë dhe e ki bo me një qëllim.
ti do thush pse ftova Linda Morinën? Dhe se ftova dikë tjetër? Zdi. Okej. Linda Morina ka qenë një nga disa të ftuarit e asaj nate. Juve mund edhe ta konfirmoni si që s'tem. Po një tjetër e ftuar ka qenë Djelza. Një tjetër i ftuar ka qenë Liberta, më duket, për natën e vitit të ri. Edhe dikush tjetër, më duket se Nora i Strefi. Nëse ideja është që ato u bën, por çuditërisht të tre këta atë katër të tjerë që do vinin u anulluan. Ndoshta nga që morën vesh do ishte Linda Morina, këtë nuk e di. Por që e vërteta është që u anulluan dhe vetëm që nuk anulloi ishte Linda. Tash ky është një emision që nuk është projektu për të tregu vlerat e një krahine ose të një, po themi, treve. Thjesht, ne bëjmë humor. Aty ka ardhe dhe Bexhet Pacolli, ka ardhe Linda Morina. Kështu që fakti pse unë ftova, pse ajo ishte e vetmja nga Kosova atë natë, nuk do të thot absolutisht asnjë gjë nga ajo që u kuptu vërdall, që unë du t'i nxjerr keq shqiptar të Kosovës. Nuk është fare kjo. Me gjithë e kam thënë këtë shpjegim disa herë, po me gjithë ti e pyetën. Yes, e konfirmova dhe herë. E konfirmova edhe një herë edhe e konfirmova kështu zyrtarisht e mikave me lavin. Për shkak që unë e di, domethënë e di si është, domethënë si realizohet emisioni, nuk e ka asnjëri prej neve, nuk e kemi një qëllim që me marrë me nxirr keq dikën. Po prap janë një njerëzit ndoshta që në fakt e flasin, e komentojnë, edhe masa njerë shkojmë të nasi popull, shkojmë pak të e zmadhu. Po. Shkojmë të e zmadhu dhe vjen deri te kjo. Normal, ne do t'jemi bashk përsëri në emisionin, ka fëm lëbim se vim të kjo pjesa këtu. Kjo pjesa këtu, unë nuk flas, janë ca pytje që janë, edhe janë pytje të përgjithshme, për Ermalin. Gjut. Edhe me njerë pas edicionit lajmeve të koha vizionit, këthejemi bashk në studion e emisionit, një ka fëm lëbim. Koha për lajme.